Në zyrat e Partisë Demokratike po përgatitet një video e ngjashme me ato të Babales. Këtë e thot Auland Balla, kryetari i grupit parlamentar socialist i cili deklaron se di edhe subjektin. Vendosa ta bëj unë publik, përpara se të jap mundësinë Lulzim Bashës të thirrë konferencën tjetër të jashtëzakonshme, apo Sali Berishës, apo autorëve të tjerë të këtij skenimi sipas të njëjtit skenar dhe sipas të njëjtit model Babale. Prej dy ditësh jam vënë djenit një letre cilën do ja jap në dispozicion të një ish oficeri policie, cili sipas letrës rezulton të ketë braktisur tashmë detyrën dhe me shumë mundësi, ashtu si Babalja, është larguar nga Shqipëria, po me të njëjtin skenar azili, sigurisht frymëzuesi i Babalo Partisë. Kam dorë letrën e këtij ish punojnë si policie. Si pas deputetit socialist, ish oficeri në këtë shkres bën disa deklarata në lidhje me një rast që nuk është i ri, por i vjetër dhe i bërë publik nga qytetari digital tek ish kryeministri Berisha. Polici Emiliano Luku thot se ka djeni në rastin e përfshirjes Recep Rajas, djali deputetit të Partisë Socialiste Rahman Raja, në përdhunimin e një vajze. Në deklarimin e ri, polici ka shtuar edhe disa shpifje të rënda, thot Balla. Si pas të cilave, gjatë momentit marrjes në pyetje të personit Recep Rahja në komisaratin e policis, pas ka shkuar edhe deputeti Rahman Raja në komisaratin e policis të Krujës. Ka shkuar deputeti Rahman Raja, kryetari bashkisë Artur Bushi, të shëqëruar nga një 10 vetat armatosur mes cilëve, mos qeshni, pas kam qenë dhe unë, nga këta personat e armatosur që kanë hyrë ati. Kryetari grupit parlamentar të Partisë Socialiste do të bëj kallëzim penal për shpifje, por një herazi mohon të ketë lidhje me ngjarjen. As nuk kam qenë ndonjëherë në komisariatin e policisë kur, Kruj kur. As nuk kam qenë gjatë gjithë muajit korrik për fat keq në Kruj. Dhe jam vërtetuar tashmë nga verifikimet sepse e bëra se në data dhe orare deklaruara nga ky person i cili duhet hetohet tashmë dhe të merret i pandehur, kam qenë në aktivitete publike në qytetet tjera të Shqipërisë, në orën e pretenduar dhe në datën e pretenduar.